Duam të pushojmë në këto ditë për të nxehtë takoriku. Po ngjarjet e pakëndshme, deri dhe të rënda, shpesh shoqërojnë pushime gjatë verës në vendin ton. Humbja e fëmijëve në plazhet e mbushura me pushues është një nga problematikat më shqetësuese të këtij sezoni. Familjarët alarmuar nëpër plazhe, që shpesh janë të detyruar të kërkojnë edhe ndihmën e policisë. Me policinë e rendit bashkohen dhe ata të policisë bashkiake, e cila ka reaguar së fundmi duke apeluar qytetarët që të tregojnë kujdes në plazhe. Çdo ditë raportohen pranë shërbimeve tona 6 deri në 8 raste personash të humbur, kryesisht fëmijë, gjatë gjithë vijës bregtetare, bën me dije policia bashkiake. Pavarësisht masave të marra, përritjen e sigurisë për pushuesit, shërbimet apelojnë që të kenë më shumë kujdes prindrit për fëmijët. Përveç kujdesit që duhet të tregojnë prindrit apo shoqëruesit e fëmijëve në plazhe, por mos i humbur ata nga syt, duhet i edukojnë që në rast se ndodh shkëputja të mos përfshihen nga paniku, por të kërkojnë ndihmë. E gjithë vija bregdetare nga ura e Dajlanit deri tek porroja e Gajit patrullohet me shërbimet e policisë. Një tjetër këshill për prindit është që të mos humbasin kohë nga momenti që konstatojnë humbjen e fëmijës, pasi kjo e bën të vështirë gjetjen e tyre.